Policia ka arrestuar dy persona pasi u kapën me armë zjarri me vete. Tek rreth rrotullimi i Farkës është bërë ndalimi i një mjeti tip Audi që drejtohej nga një 24 vjeçar dhe kishte pasagjer një shokun e tij 30 vjeç. Gjatë kontrollit të ushtruar në mjetin e tyre në çantën e dorës të 30 vjeçarit u gjet një armë pistolek dhe fishek luftarak. Dy të rinj janë arrestuar nga policia e Tiranës për armbajtje paleje dhe municion luftarak. Të arrestuarit janë KH 30 vjeç për veprën penale armbajtja paleje dhe SS 24 vjeç për veprat penale armbajtje paleje dhe moskallëzim krimi. Arrestimi u bë nga forcat e posaçme Shqiponia dhe shigjetat në bashkëpunim me shërbimet të komisariatit të policisë numër 1 në rrugën Hyçmet Buzi, gjatorëve të mbrëmjes së djeshme. Në pikën e kontrollit të ngritur nga ana e Shqiponjave dhe shigjetave në vendin e quajtur rreth rrotullimi Farkës, u bë ndalimi mjetit tip Audi që drejtohej nga shtetasi SS dhe kishte pasagjer shtetasin KH. Gjatë kontrollit u ushtruar ndaj mjetit dhe këtyre shtetasve në çantën e dorës së shtetasit KH, shërbimet e policisë gjetën një armë pistolet dhe fishek luftarak. Në vijim të veprimeve gjatë kontrollit të banesës së shtetasit SS, ju gjetë dhe ju sekuestruan një sasi municioni luftarak. Materialet procedurale ju dërguan prokurorisë për gjykatës së shkallës së parë të rrethit gjyqësor Tiranë.